Ferideja ka ikur në Kosovë. Unë i thash për veten tim, unë nuk ta marr, sepse unë i kam tre të miat dhe unë jetoj me qera, jam me një nonë sakate dhe nuk mundem. Tani ajo ça bëri, e i mori, pa ditë gjë unë, pa ditë unë, më ka ardhur këtu, i ka lënë te një komshia im dhe nuk kam dashur t'ia mbaj, se unë e di kush është Feridja. E marr në telefon Odeta, i them ajde mere çuni se nuk ka mundësi jam e papunë, jam me qera, më ka blloku, se do izmet, nona im nuk i bo dot është me një dorë Odeta. Unë sot e kam nxjerrë nga spitali me dëshirën tim kemi firmos kartelën. Më ka shajtur shumë fjalë të pisa që t'i shikosh do më thua ç'është kjo. I kam thënë dhe babait ajde mereni, jo tha të them të drejtën tha unë nuk e marr fëmijën tha, Do ta marr thot kur të vdes si Ferideja thot që t'i kem unë fëmijët thot tani unë nuk ta marr thot të bëj qejf Ferideja dhe ta maj unë fëmijën jo tha edhe gjyshja vet kështu më kanë thënë.